Ma ke thy, sinqerisht ma ke thy zemrën shumë. Ma beso këtë ndaç. E imazhit dhe brandit tanë. Kaq. Ishe dikur mbretëresh, tani je thjesht një gocë me ngjyra pink. Ka kalece. Jo, pisa parë. Më duket për këtë ty, unë jam kalec, maksimumi. Ne jemi në arenë gladiator. Maksimumi. Ti je Selinus. E more vesh Gimbo. E more vesh Gimbo. Nuk e meritoj unë. A, Rogert? A e meritoj? A e meritoj me më thonë ky qenë zagar, si më tha dje? Ta ka lënë, ta ka lënë. Po pse s'flet kjo për me marrë qëndrim ndaj një burrit? Ah, kush më Që ja ke dashtë mirën i ti djali. Kush më vol për qëndrimi, ej? Nuk se meritoj. Kush më vol për qëndrimi, ej? Nuk se meritoj me më thonë qenë zagar, Gimbo. Ndoshta ke Selin, ke Selin. Ah, kush O më zagari i mirit. Jo, ke Zagari i mirit. Kush më vol? A marrë mor. Po i dyti një zagar të mirit. Po e, Dje, the. po me që jam unë zagar, pse Ja, më ishe- fol me mu, një. ishe Unë, pe- atë pse s'fole me te? Una? Po, pse s'fole me te Po dje? ku viju në më fol me ty? Pse nuk fole me te? Po mu vjen marrë me fol me ty, o, të rege. Thjesht desha me bërë një pyetje, Që po bën ti the me lojën mus, tane, me ty s'flas se ti je qenë zagar, më the. Una? Muhabet kot. Se do Qenë më ju zagar. shef fakti që kjo po të përdor majtas djathtas si për e poshtë. Roger, Okej, faleminderit. të bëj një pyetje. A e dëgjove ti që tha qenë zagar, kaq duam. Po, po. Ti je Po, pastaj jo, ti ky, vetaj. po, apet, apet unë e thëm. Po pra, Apet thëm që ashtu që shkëmë. po nuk e thot mo se e di që e ka bo gabim me Haxhi Tan ky. Po s'e mo Haxhi Tan i këtij. O, tan, tani gjojnë tamam shqiptarët, o tan. E kanë gjuhë se s'ka nevojë me e përsërit mo. I qas ke thanë për te. Sa herë flisha unë për gimbën dhe flutem gimbën ma lera. Po normal, edhe e ka thonë vetë Selin, ja ka thonë. Ma ka thonë mu. Ma ka thonë që Tano pavarësisht tash që kena bo debate, ti kam rrit respektin se ti ke nejt mirë me Gimbon. Atë djalë që unë e du. Gjë çfarë humbe gjithë respektin. Dhe- Bravo Tani. Dhe tashi, Gimbo më thot mu, ti je qenë dhe zagar. Që do të bëj më unë? Gimbo, e di pse s'ka Qa ti them o Gimbo sun? Se si që thash aty te Sepse Gjalia, ky vlla po adhuron dhe po e mikprit urrejtjen që kjo femen ka si njeri. Tashi, Dhe tash, po e kthen edhe djalin ton dashtun nga Istogu, po e kthen në një urrejtës të papam ndaj njerëzimit. Sidomos banorëve këtu. Unë urrejtës në Po, njerëzimit. po, po, po. Je të urryr rob pa lidhje. Ne e tregove ti me tani. Nuk i urrej Me mu po e kërkon, tregoj. ai që e lyp e Tani gjon. ne tregove sa te. Ai që e lyp e gjon, I thonë. thuhet tani qenë lyp, zagar. qa thash? Ku e ke edukatën? Po ti qa që thash, qenë po zagar? ma thoni. Lene unë ta se unë jam ofendu si ma i madhi i Shqipërisë për momentin. Po unë qa Po të tani, bona, tani, ti. po unë qa ti të bona thu aty qenë në atë zagar, moment tani. kur unë thash ta bëj një Qa, pyetje, do jo të the ti se me ty s'merrem tha se ti je qenë zagar. Oh, Ja, ja, ja. Po ky, ç'pati ky, ky ishe mirë me mu. Hu, hu bre. Pse kështu mër Gimbo? Unë tu duke adhuru një djalë shumë të mirë, si mas vlerave që ke dhënë këtu dhe si mas asaj që ke tregu historinë e jetës tate, krijova një imazh fantastik për ty. O, mor zot, kur fiket ky? Ku fiket? Fiku ma o Tani, shijo Qa diellin pi kafen, fiku Qa se na çmene. Fiku se s'di as qa flet. Fiku se ti dhan premtime, ti dhan premtime çokot, nuk del ti sot. Fiku, të lutem. Se kuptova këtë. Fiku, fiku. Qa do me thonë fiku më? Fiku do thotë shut up. Fiku, unë e di do me thonë fiku, Jo, atë Gjino, fiku do kjo me është. kap ti, edhe i thu Mateo shko kape, do me i kap ti. Shut up, oh, shut up, po kjo shut up, qa më? Ma thuj që shut upin më. O, dhe, o, Zari i Rogertit. Ja, e, Zari. O, E, po Zari ti s'vjet Rogertit. zorë, më, ti s'vjet turp. O, Zari Rogertit, me bë burri 53 vjeç veten zar të dikujt tjetër, Ja, pra, është kjo është tmerri Selina që donte të ishte Queen dhe kur i thësha unë që kjo mos është Queen.